Dhe në ditën e sotme do të jemi në komunikim live nëpërmjet WhatsAppit, e sharojmë të pjesën, edhe priten nganjëherë kërkojnë ndjesë nëse edhe lidhje apo të tilla gjëra. Sigurisht, gjëra direkte, ja, normale. Lidhja do të bëhet live me violinistin Ergi Papallimitri, i cili është nga Tirana, por shumë tepër do të na sharojë se gjatë gjithë kësaj periudhe karantinimi kanë bërë gjëra të mrekullueshme ata të dy burrë dhe grua, dy bashkëshortë mrekullueshëm që kanë një kimi të jashtëzakonshme me violinën. Vërtet kështu mund të konsiderohen, i kam parë në performancat e tyre dhe kanë qenë aktiv edhe nëpërmjet faqes Kënga Juaj Vis Poshtë Radio Shkodra. Dy instrumentistë shumë simpatik, duke performuar mbi të gjitha, edhe pse ndoshta nuk kanë një lidhje me Shkodrën, kanë performuar shumë këngë shkodrane, sepse natyrisht Shkodrane tashmë kanë një diapazon kombëtar, mbarkombëtar, nuk është se lidhen vetëm me Shkodrën, por e veçantë atyre është se janë njohur pikërisht gjatë periudhës së universitetit, kështu që të dy së bashku do të na tregojnë ndoshta diçka më tepër, por mezi pres ti kem në kontakt, sigurisht Blerta do të bëhet gati për t'i kontaktuar. Unë uroj që të mos konsumojmë ata gjumin e zhegut siç bën Shkodrane dhe të mund të ti prishim gjumin e zhegut, po e rëndësishme. Për një moment e kisha këtë frikën. Përshëndetje. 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 Mirë se vini çifti, simpatik do t'ju quaja. Faleminderit. Ergi dhe Viola, ne po flisim në fakt për prezencën tuaj nëpërmjet performancave në karantin, po e veçanta e kësaj është se ju performoni edhe këngë shumë të bukura shkodrane, por unë dua të di se çfarë ju lidh me Shkodrën. Ja, ta lëm të përgjigjë Viola më mirë. Ja, të dëgjoj. Po në fakt mua më lidh diçka shumë e madhe me Shkodrën, sepse mami më shkodrane. Wow, burr. Babi është gjirokastrit dhe un kam lindur në Vlorë. Wow. Një trekëndësh i Bermudës në vendin ton. Po, dhe jam lindur në Shkodër deri në moshën 5 vjeçare. Dhe si ka qenë përjetimi yt në Shkodër deri në moshën 5 vjeçare, për atë sa mund të kesh përjetuar, sigurisht sepse si një fëmijë i vogël, vështirë të mbahen mend shumë gjëra apo jo? Shumë bukur, ka qenë, kam jetuar me nënën time aty, edhe kisha dhe shoqëri shumë të madhe, sa që kur u ktheva në Vlorë, më thoshin gjithë, po pse flet kështu me këtë dialekt? Me zë ambientove me dialektin e Vlorës, po ka qenë shumë bukur. Ku ndryshon Vlora nga Shkodra? Po, mbasi janë më të butë si natyrë shkodranët, mbasi janë pak sa më... Mirë, pak më parë, po diskutonim edhe duke ju prezentuar ju të dy, kimia juaj e mrekullueshme edhe violina, duket një dashuri shumë e këndshme, jo vetëm ju si çift, por edhe dashuria me violinën dhe mënyra se si na përcjellni. Çme që të dy, violinë, këngë, kaq këndshëm, si lindi dashuria edhe juaj edhe me violinën? Faleminderit. Dëgjoj, kështu është kur një është në shkollë të lartë, domethënë ne aty jemi njohur në moshën 18-19 vjeçare. Si fillim ishim shok, pastaj filluam ato hapat të tjera. Shumë këndshëm kjo pjesë. Ju jeni në momentalisht domethënë jeni mësues që të dy. Vazhdoni profesionin edhe si mësues. Po, un jam tek shkolla Servet e Mashi, kurse Viola është tek liceu artistik. Të mrekullueshëm, ne urojmë suksese pa diskutim, sepse fakti që në këto ditë karantinimi dhe ditë vështira që Shqipëria, por jo vetëm, po kalon, ju na përcjellni kaq shumë pozitivitet nëpërmjet ritmeve tuaja, realisht shumë këndshëm. Unë dua të flasim paksa edhe për video festivalin që ju po realizoni. Nuk e di, kam mbetur e befasuar që 115 nxënës vetëm nëpërmjet videove që ju keni bërë kanë dhënë rezultatet mrekullueshme nxënësit tuaj. Si ishte kjo realizim dhe në që se mund të thoni diçka më tepër? Po. Në fakt ata janë një pjesë në zënës dhe tanë të bashkuar lathim me shumë zënës të tjerë, po në thëmë ajo që u krye video festivali, që ta një kam baruar tashmë që flasë. Po. Ishin pjesë marës në 115 fëmijë nga të gjitha trevat shqiptare, që edhe nga Kosova, edhe nga Amalisi, dhe ishte përvojë tepër e veçantë sepse fëmijët u motivuan jashtë masë duke bërë një video nga shtëpia e tyre. Faktikisht nuk kishim pjesëmarrje nga Shkodra, do donim shumë ta, se tani jemi duke bërë diçka të re, jemi do festojmë domethënë ditën, do bëjmë përgatitjet për ditën e ndërkombëtare të muzikës, ata 21 qershor. Dhe kemi bërë disa modifikime,
jenë nxjerrë dhe shpalljet për të bërë video, po prapë nga shtëpia, por këtë herë shoqërua me bazë muzikore. Shumë e mrekullueshme kjo. Po sa e vështirë ishte shkalla e vështirësisë për ta realizuar? Ishte në fakt sepse shumë zënësuasëm me problematika si çakordimi i instrumenteve që ishte violoncelli dhe violina, ose disa zënës të tjerë që vërtet luanin shumë mirë, ose po prapë nuk kishin piano për shumë në shtëpi, kishin rase nuk kishin dhe asgjë, se praktikohen në shumicën e rasteve në shumë shkolla e tyre, por kishte raste që kishin dhe tas tjera, dhe gjëra domethënë që e justifikonin dhe praktikoheshin. Ju na thatë që keni dhe projekte të reja, cilët janë ata që mund t'i bëjmë dhe publik për të gjithë ata që po na dëgjojnë këto momente? Ja, projekti sa më ri, domethënë që i përket video festivalit është kjo pikërisht që sa po thash, që jemi duke tani në datën 1 maj fillon si thua mbledhja prapë e videove deri në datën 10 qershor, do mbledhim prapë video, por kësaj edhe është më e hapur. Do të kemi fëmijë dhe nga vende të tjera të rajonit, edhe nga Greqia, pse edhe nga Italia, kemi kontaktuar edhe me Amerikën, Gjermaninë. E mrekullueshme kjo. Ka një përfshirje të gjerë pra apo jo? Po në fakt nëse do t'ju pyesim diçka për të gjithë dëgjuesit shkodranë, megjithse në fakt po na dëgjojnë anë kënd nëpërmjet valve të internetit kudo, jo vetëm në Shkodër. Çfarë do të mund të na thonit mbi këtë situatë e cila na ka treguar që mund të bëhet art edhe në këtë lloj situate të vështira, arti mbieton nga mbështypjen. Është vërtet, nuk mund të ngjasoj pa diskutim me atë feeling, me atë ndjesi që të jep artisti, ose edhe që merë artisti nga publiku, si ku jemi të përthëm duke performuar diçka live. Po. Por gjithsesi, unë përsoj se edhe kjo e video festivalit, po dhe gjithdo performansi si bëjnë artistit e tjerë, kolegët ta, në për televizore dhe për, më thëmë, në për rrjetet sociale, është e mjaftueshme sepse mban, si thua, flakën e mban gjallë. Është vërtet. Sa e vështirë, është realisht sa e vështirë është të qëndroni pozitiv dhe të vazhdoni po me të njëjtin pasion punën tuaj. Është vështirë. Se përballë ke ekranin, nuk ke publikun, por është komplet tjetër gjë, por është një lloj forme edhe kjo e të shprehurit. Do të na performoni diçka për të gjithë dëgjuesit tan, ndoshta me instrumente, jo, por edhe pse është totalisht e mirëpritur edhe me instrumente, po ndoshta edhe me zë, duke kënduar diçka. Jo. Do. A më nuk e bën dot. Nuk e bën dot. Që si ishte pjesë e skenarit të pyetjeve. Po. Me zë, jo, unë them në base me kisë në njëre tjetër, po u bëmë që të vimë andej, mund të abëjmë dhe live nga jo për gjë, por kur këndojmë dhe unë dhe Blerta që s'marin vesh fare nga muzika a capella, mund të abëjmë të gjithë, besoj. Në fakt, nga pamundësia për t'ju patur në studio, dëshira ishte t'ju kishim këtu. Sigurisht. Nuk e dim se kur kjo do të përfundoj, nuk prisnim dot t'ju kishim pjesë të programit tonë. Unë ju falenderoj përzemërsisht që bashkëpunoni me ne për të ndarë gjëra të bukura, sepse realisht të gjithë kemi nevojë për të marrë dashuri nga njëri tjetri nëpërmjet asaj që dim të bëmë më mirë. Faleminderit. Dhe me njëherë pas pak do të jetë edhe po të jemi bashkë ne të dy që na keni përcjellur kaq bukur nëpërmjet violinës tuaj që është besoj dashuria më e madhe midis jush. Faleminderit dhe njëherë. Faleminderit, ju urojë të jeni mirë. Ishim pikërisht me dy nga instrumentistët shumë të njohur në fakt, Ergi dhe Viola. Unë kam emocione, na kanë emocionuar. Por më tepër emocione do të kemi kur dëgjojmë performancat e tyre, sepse unë e kam dëgjuar disa herë, duke qenë se mendova për një çast Blerta që ta ishin shkodran. Mm-hmm. Kur pasaj sigurisht duke njohur edhe situatën brenda, pasaj duke komunikuar edhe së bashku, sigurisht ta nuk janë nga Shkodra, edhe pse një lidhje kishin me Shkodrën, no? Duhet të thënë Viola kishte një lidhje me Shkodrën deri në moshën 50 vjeçare, sepse nëna saj ishte shkodranë. Por performanca që ata kanë bërë dhe që ne do ta transmetojmë është e jashtëzakonshme. E dëgjojmë këto momente dhe për gjithë ju që po vazhdoni dëgjoni Radio Shkodra 92.2 MHz.